Ju s'jelim tani lajme të tjera, Instituti Komtar i Shëndecis Publike të Kosovës ka bërë të ditur se vlerat e manganit në lichenin e badocit rezultojnë se janë brenda standardeve të parapara. Përmjërsimi i gjendjes vjen pas një muaje, pas shumë kritikave, ankesave të qytetarve të Prishtinës, Në njoftimin e IKSHPK-s, bëhet e ditur se deri në vendimin për të shpallur ujin të sigurt për pije, janë kryer disa matje në 3 ditët e fundit. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik të Kosovës thotë se po vazhdon monitorimin dhe përcjellje në vazhdimsi të cilësisë së ujit të destinuar për pije.